Pika A do hapim tematikë tjetër ne tani? Pse nuk vjen do të shikosh? Po nuk vi dot. Lere, lere pjesë të komisionit. Si do? Po duhet të 3 muaj kohë që të vi shtëpi në shtëpi. Po këtu pse ke ardhur? Se do bërë dhe vlerësimi element për element qa. Po sa ke fare po se ti shikosh? Pjesën e komisioneve do ta lëmë kjo tjetra, kjo tjetra për kompaninë, do të vetë. Po me një llogarinë e kompanisë. Po do një klabi ti për të shikuar. Kompania do të paguajë gjitha kjo se Të shikosh shtëpit një për një. Po pra, do duhet prova, mos si të bëjmë hajde hajde pazar sot. A të shikoni shtëpitë? Shikoni shtëpitë. Po për ndotje më, nuk ka provë. Ky muj ka të plasë, të bardhi me 5 muaj, 2000 lapë për tokë, ku i bërë? Ku i 2000 lapë për tokë? Po qa vjen pjesa ku kushë, e ujtë të punë të vjetë, s'ka për 5 lekë. E për të shkri që e pjesa, që jam dhënë dhe për dhe me. Ai kokri në gjëri ka të vjetë të Po të mirë. Ka të vjetë. A dhe mërë me dita, ne s'kemi dita, pse kemi të orë, si tjesi, ja dhe njerëz, private se nga e kemi marrë sot e orë. Pas dy ore ja kemi marrë, na s'ka dita, ne s'kemi drita. E si do bën, e si ka drita. E në e të më ja të po. Privatin ndihmon aktor. Ai kemi këtë përvojë Arrë për votat, ato për votat. Po çfarë të Për një gjysmë metër ne. Po ti po flet tjetër si, do ta kemi atë. Gjë në si më të jam. Elektrika. Ja, filloj prapë fare. Rri urtë, të lutem. Ore zëtim të zëtim ty. Ore çfarë mos të marrë? As elektriku se marr. Jam i drita. Ndërë se kon që do të thënë fjalë pasi dy Lere, lere të mbaroj ai, lere të mbaroj. Të mbaroj njëri. Vetëm nga neve votat duan këta. Jemi të gjitha me radhë. Po lere të mbaroj njëri dy fjalë. Mund të vazhdojmë këtë punë nga sot e mbrapa? Nga sot e mbrapa. Mund të vazhdojmë? Se mirë që ne mos ndiremi me Me sot letër. I thamë që të gjitha të vazhdojmë. O zotri, mundohem ta Të vend aty. Se çka kemi ne këtu që pa i polis pa mitje këtu. Na ndihmoni me letra, themi ta hedhim dy marrë, po marrim letra, ikim gjithë. Sa pranon? O e shteti. Ruajtja, po bashkoj. Ruajtja. Bashkoj të radhë. Ruajtja, jo krevën. Po më thënë po gënjej jam çështje. Po gënjej. Por vjen nga zati. Ishi pjesë e këtyre.